Ato që vuajnë emigrantët Aktori në dhe regjizori Greqi shqiptar Laert Vasili nga do të kandidojë fillimora. në zgjedhjet vendore të Greqisë si përfaqësues i partisë më të madhe opozitare Syriza. Ai ka pranuar ftesën e Syrizas për të qenë kandidat për këshilltar në Këshillin e Qarkut të Atikës. Në një intervistë Tu për nuk Ora ja News, Vasili thosë se nëse fiton do të ndihmojë nuk në është zgjidhjen e problemeve të shumta me të cilat emigrantët shqiptar përballen në shtetin helen. ato që vuajnë emigrantët në Greqi, duke filluar që nga problemi shumë bashkohori i toponimeve, apo çështja e dokumentave që akoma ka emigrantë që jetojnë këtu 20 vjet dhe nuk kanë dokumentacionin e posaçëm, dokumentacionin që bashkëtetarët e tyre që jetojnë në vende të tjera të zhvilluara të Evropës kanë marrë në shtetësim brenda 5 vjetëve. Këtu ka emigrantë shqiptarë që jetojnë, punojnë 20 vjet të ligjshëm dhe akoma nuk kanë marrë në shtetësim greke, në kohë që duhet ta kishin marrë të gjithë. Këto rrjedhin të gjitha këto vendime merren në pushtetin vendor. Kjo ishte dhe arsyeja që unë vendosa të marr pjesë në këtë garë, do ta quaja, për pushtetin vendor. Duket se konkursi për zgjedhjen e kreut të teatrit kombëtar në Tiranë nuk i ka lënë një shije të mirë, por edhe pse nuk gjeti hapësirën e duhur në jetën kulturore në Shqipëri, e ka gjetur më së miri veten në politikë tek Syriza në Greqi. Nuk e di, për atë duhet pyesni njerëzit që organizuan konkursin dhe vendimin që morën. A ndjet një lloj zhgënjimi që nuk u zgjodhet në krye të këtij institucioni të rëndësishëm kulturor? Ndoshta unë nuk isha i aftë për Shqipërinë dhe isha i aftë për Greqinë. Lidhur me torturimin e Ilia Karelit, Vasili thotë se dhuna raciste nuk ka të bëjë vetëm me shqiptarët. Tre vjetët e fundit sidomos ka një rritje të dukshme të forcave fashiste. Dënoj çdo lloj akti barbar dhe akti të dhunshëm, nuk është rasti i parë. Shpresoj të jetë i fundit. I pyetur nëse ky angazhim e shkëput atë përfundimisht nga Shqipëria, artisti i ri përgjigjet. Unë gjithmonë i kam pranuar me kënaqësi ftesat nga Shqipëria dhe do të vazhdoj të pranoj me kënaqësi.